Ky është vendi ku komuna e Prishtinës ka paraprakt i gropos të gjitha mbetjet patologjike nga klinikat e Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Një vendim i tillë po kundërshtohet ashpër nga banorët e fshatit Vranidoll, rreth 15 kilometra larg Prishtinës. Lokacioni që banorët e njohin si Tekroni është një vend kodrinor dhe për groposje të mbetjeve parashit një hapësirë prej 1 hektari. Mas pari banor tonë të fshatit nuk lejojmë se që ku i kemi shpijat me njëherë për mas ato, që njerëzit që jenë me shpija këtu, lazin e pashtë me komplet. Mas të e për më është që ujtë e marrën prej aty në venja atje, me kemi ujtë me ramet lirë. Une si përsan kom e dalë aty edhe me protestu e me smelon me punu ata heq. Unë edhe fshati ju në jemi kondër prurjes në betërin avë të spitalëve në fshatin tënë të Vranidollit. Me 16 shtator, Radio Evropa e Lirë ka transmituar një video ku shihen disa frigorifer të mbushur me placenta që nuk ka kushti heq. Placenta është organi cili mban fetusin gjatë kohës e shtatzanis deri në momentin kur lindë foshnja. Si pas mjekve, këto placenta kanë filluar të kutërbojnë dhe paraqesin rrezik për stafin, nënat dhe foshnjat. Pas 4 ditësh të transmetimit të rrëfimit, personeli mjekësor thotë se gjendja është e njëjtë dhe se frigoriferët vetëm sa janë mbushur edhe më shumë. Në komunën e Prishtinës thonë se do ta përshpejtojnë marrjen e një vendimi. Proceduralisht, duhet të nënshkruhet vendimi fillimisht nga ana e kryetarit të komunës dhe pastaj të dalë në kuvend për miratim. Prandaj, varësisht nga votat në kuvend do të vendoset për këtë lokacion ose do të vazhdohet me groposjen te varrezat e qytetit, thuhet në një përgjigje të komunës e Prishtinës. Ka më shumë se 3 muaj që qindra placenta dhe mbetjet e tjera patologjike po qëndrojnë në klinikat e Prishtinës. Deri para 2 vjetësh, këto mbetje ishin varrosur afër varrezave të Prishtinës. Më vonë, ato u morën nga një kompani private që i kishte bartur në komunën e Ferizajt. Por tash, kompania refuzon t'i trajtoj ato me arsyetime se i ka skaduar kontrata.